Mesela si janë kredi bërëm. Kam ardhur të deklaroj 3 minjerat e mija. Atër ti e tutor, o vlaj. Qa e ti e tutor, më vlaj. Jo, po Viktor. Ku është Subi? Është Skupi. Dashnor, is that you? Një zëflet, vajzarë, si banania. Alma, ku je? Po kontrolonim qmime në hotelit. Po s'puke ti me? Do eshin dy të provonim suspasionin e dyshekut. You have a text message. Boja sështë thaj, letrat si janë shpërndar, reforma s'po kalon. Për e jas në pranon. Abi, ben böyle ölmeyi hak etmedim. Ne gelin var ne giden. Senin heyecanını anlıyorum ama iş sandığımız gibi olmayabilir. Oğlum bir dakika, benim kafam karıştı şimdi. Ne için gelecek oğlum başka? Demek ki başka bir şey var. Henüz bilmediğim başka bir şeyin peşinde. Sağlık Bakanlığı'nın verileriyle oynamak bayağı tehlikeliydi. Umarım kabalık etmedim. Ja ku jemi sërish së bashku të nderuar teleshikues, do t'ju njohë me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e shtunë 10 dhjetor. Do të fillojmë menjëherë me titujt kryesor të Panoramës. Lista për 6 qarqet, pronat 900 për fituesit e fondit 8 milion dollar. Qeveria ndan 8 milion dollar kompensim për pronarat në Tiranë, Durrës, Elbasan, Lezhë, Vlorë dhe Shkodër. Tabela me emrat e 900 për fituesve. Lu, gjykatat e korruptuara liruan Lulzim Berishën, denoncimi ambasadorit të SBA-s, cilët janë tre gjyqtarët. Polonia mbështet Shqipërinë, Greqia shton minoritetet dhe pronat, BE me 8 kritere për negociatat. Opinion, përgjigje gjekmarkajt pse 8 dhjetori u dirigjua nga Alia dhe Sigurimi. Korrupsionit dhe drejtat e njeriut, zgjedhjet emrat e 8 gjyqtarëve të kolegjit, shorti në KLD, audituesit, Leska i takon homologun e SBA-s, mbështetje për KLSH-n, administratorët e pallateve, gjoba për banorët që nuk paguajnë, 8 dhjetori dita e Shqipërisë. Korrupsionit e të drejtat e njeriut nga Bernd Borshardt, Olta Gixhari, skena të nxehta me Arben Derhemin, favoritët për kënga magjike. Janë këto titujt kryesor të Panoramës për ditën e sotme. Do të kalojmë njëherë me titujt kryesor të gazetës Shekulli. Pronat, 905 emrat që marrin parat, lista e plotë e përfituesve, dokumentet të cilat do dorëzohen në agjenci. Hipotekat nisin regjistrimin e banesave të ndërtuara në sipërfaqet e shpronësuara. Qarqet e përfshira në vendim, procedurat për ndarjen e fondit 7 milion dollar të dhënë nga legalizimet. Bashkëbisedimi me bazën, entuziazëm dhe mbështetje ja si e presin socialistët Kokdhimën. Reportazh nga pritjet madhështore të qindra qytetarëve në Sarandë dhe Vlorë për ish deputetin e PS-s. KQZ hap duelin për presidentin dhe koalicionet. Zgjidhet kolegji, Gjinë Gjoni do të gjykoj zgjidhet parlamentare të 18 qershorit. A i dëgjon Rama Këmbanat? Zgjohet linja e Turqis, kapet ashash në drejtim të Italisë dhe Greqis. Zbulohet dokumenti i Parlamentit Evropian, rikthimi i vizave, pikat që prekin Shqipërinë nga bllokimi i lëvizjes së lirë. Udhëzimi, gjobat me pikë, rregullat e reja të ndëshkimit. Vendimi me kusht, prokuroria ankimohet 2 ditë pas lirimit të Lul Berishës, zbardhet trupa gjyqësore që mori vendimin për kreun e bandës së Durrësit, argumentet e përdorura. Arti rebel, vojokush i hipën mbi Jaguar, motra tone në call center. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Shekulli, do të kalojmë tek gazeta shqiptare për ditën e sotme. Me titull kryesor, lirimi i Lulzim Berishës, Lu dënim për 6 vrasje. Ambasadori i SBA-s kundër vendimit e papranueshme, të indinjohemi. Donald Lu vuajti më pak se gjysmën e dënimit me 25 vite burg. Sajmir Tahiri jap se duhet vetingu. Ali Beaj band pro PS-s. Edmond Koseni gati rikthimi në detyrë, shkoj ku të më emërojnë. Policia do zbatojmë vendimin e gjykatës. Do emërohet në një nga komisariatet ku ka vend të lirë, pagesa vitin tjetër. 10 milion euro heroin në tavanin e kamionit në pranë nga shoferi. Bujar Leska i takon kryetarin e zyrës auditit të qeverisë së SBA-s. Gazmen Bakiu, shënime për Esat Pashën e Ilir Ekonomit. Ankesa e Soni Malajt më kanë bojkotuar, pra paskendet e festivalit, Rozana Radi pretendente për çmimin e madhë. Dhimbja e gjyshit nuk i mbyti djali im dy fëmijët, por nëna e tyre. Mësues për Shqipërinë nis aplikimin në portal. Të tjerë titujt, pronarat që u janë zënë tokat në Tiranë, 905 emrat që ndaj 7 milion dollar. Mbi nivelin e pastërtisë së ajrit dhe ndikimin mbi shëndetin, shpëtuam nga gremina dhe jemi në Humner. Ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptare, do të vijojmë me shqiptarja.com për ditën e sotme.
Titulli kryesor, shorti i dyshim, Gjin Gjoni shpëton nga vettingu 4 vjet me imunitet. Lista e deputetëve, dy skemat e Bashës për të spastrimin e të vjetrëve në PD, të rinj dhe xhaketat e vjetra, testim në Këshillin Kombëtar. Antari të KLD-s i Buzqesh Fati është një nga 8 të përzgjedhurit në 90 kandidat për kolegjin zgjedhor. Tani ai nuk mund të procedohet dhe as të shpallet i paaft, ndër fituesit e tjerë gjyqtar të 21 janarit, Gërdecit dhe Fullanit. Speciale, nderimet e regjimit të Castros, një fyrje për demokracinë. Donald Lu, lirimi i Lul Berishës, vendimi i papranueshëm. Leksione kundër dhunës ndaj grave nga qyteti i Tolerancës. Ilir Meta, vettingu do të bëhet sipas Komisionit Venecias. Vlerësimi, Moody's, negociatat me BM fillojnë në fund të 2017-s. Shqipëria progres në financat publike, nga reformat në drejtësi, varet gjithçka më tej. Bunkar 2, Beqës zbulon 700 disje me këngët e ndaluara në RTSH. Ligjiria, cilat gra të burgosura përfitojnë nga amnistia. Ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptarja.com, do të vijoj me gazetën Dita për ditën e sotme. Me titull kryesor, ekskluzive Pascal Milo, testamenti i Mehmet Sheut, intervist. Pascal Milo, një rrëfim analizë mbi letrën e gjendur në komodinën e Mehmet Sheut, të vdekur natën midis 17 dhe 18 dhjetorit 1981. Për vëllain tim që do vriste çdo komunist që do t'i dilte përpara. Historia do me thënë se e një ishte përsekutuari që vdiq 6 ditë më parë. Kush janë vajzat më të përfolurat politikanëve në Tiranë? Replikat për shkrimin mbi masakrën e Beratit. Enveri kishte të drejtë për grekët, zoti Petifer. Si mund të zbulojmë pa na dëmtuar hepatitin B? Botohen për herë të parë kujtimet e Hito Çakos. Fotot skandaloze, shikoni se çfarë ka në trup shoqëruesi i ministrit. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Dita, do të vijojmë me të përditshmen tema. Me titull kryesor, pse duhet ta vras babain Berisha Lulzim Basha, një analizë e Andi Bushatit. Replikat, sherr për mungesën e Berishës në komisionin e dimor për CEZ, deputetja e PD-s provoni ta merrni me dhunë, po u ambajti. Çfarë më vjen në mendje kur shoh Azemin, Rrugaçi, te Detlekshi, Sigurimsi apo Heroi i sotëm? Rama provokon me dhjetoristët e vërtetë, ju përgjigjet komentuesve për shoqërinë me Azemin. Editorial nga Merobaze, Mimin nuk duhet ta mbrojmë se është shqiptare. Panajot Barka, sulmi ulët ndaj Kodhelit dhe nevoja për më shumë matur. Dy fjalë për babain e Mimit dhe grekët, i pabes si një grek. Lirimi i Luj Berishës shpërthen Donald Lu, gjukata të korruptuara, antena brënda familjes doktori zbulon arsyet përse nuk shkon të dëshmoj përces, Edini Korça nuk është shqiptare. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme, do të vijojmë me mapën që vjen në formatin Mapo Weekend. Me titull kryesor, pse u kthyen enveristët? Forumi, sa shqetësuese janë rezultatet e sondazhit për komunizmin dhe a ka rrezik për kthimin e tij në çfarëdo forme? A është ky fenomen shqiptar dhe pse diktatori shihet ende pozitivisht nga gjysma e të pyetërve? Flasin Gentiana Sule, Dashamir Shehi, Mustafa Nano, Pascal Milo dhe Mesila Doda. Të tjerë tituj, intervista javës Majlinda Bregu e ardhmja ime në PD, por jo duke u zvarritur. Peripatos, këshilla për fëmijë nga 30 deri në 55 vjeç, reaksionari, propozimet e këshilltarëve të PD-s janë krejtësisht socialiste, editorial, dhjetor 90, trashëgimi e PD-s jo e ardhme, Juli Gjokaxhi, Info 360 grad, arena e debatit për intelektual të rinj, lirimi i Lul Berishës nga gjukatat e korruptuara i papranueshëm, akuzat e Donald Lu, intervista Rita Filipi të provokosh një shoqëri të tërë vetëm me një fjalë, profile të pas 90-s Mimoza Ahmeti, i dashur mashkull, arti është femër. Ishin këto titujt kryesor të Mapos për ditën e sotme, do të vijojmë me gazetën Koha Jon me titull kryesor. Vettingu hap negociatat me BN, kreu i kuvendit Ilir Meta jemi të vendosur për zbatimin pavonesat reformës në drejtësi. Kryeministri Edi Rama, ligji i kontrollit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, kushti i vetëm që kemi nga BE. Kryeministra e Polonisë, Shqipërisë t'i hapën dyert e integrimit në BE. Vasili, ndërhyrje urgjente për biznesin call center, duhet paket masash. Këshilli i Evropës, draft për parandalimin e financimeve të paligjshme të partive politike. Koment, dështimi i suksesshëm i shoqërisë civile. Maqedonia zgjedhje, shqiptarët në sherr, Tirana sodit. Shoqëritë aksionere dhe sfidat për auditimin e tyre. Donald Lu, gjykatat e korruptuara japin vendime të papranueshme. Emrat, fati i zgjedhjeve në dorën e 8 gjyqtarëve të kolegjit zgjedhor. Kreu i KLSH-s Leska i takon kreun e auditimit të qeverisë së SBA-ve. Ja ka ligji italian për call centrat nuk prek kompanitë konsoliduara, masat Tahiri nga 1 janari nis gjobitja progresive e shoferve, nisma Blushi po shkojmë në zgjedhje pa bërë reformën, ja 7 pikat që propozon Libra. Si pasqyrohet mungesa e vitaminave dhe mënyra për t'i siguruar në suplementin shëndetësi. Ishin këto titujt kryesor të Koha Jon, do të vijojmë me Telegrafin për ditën e sotme.
Hidrocentrali Moglicës rrezikon 40% të popullsisë. Ekspertët e Ballkanit japin alarmin se uji që do të përshkojë tunelin me azbest të hecit do të kontaminojë të gjithë rrjetën e lumeve deri në det. Kafshët dhe fermerët që do të përdorin ujin për pije dhe vaditje do të jenë viktima të sëmundjeve kanceroze. Lulzim bashkë aftes publike për Ramën, Metën, Topin e tjerë. Ejanit festojmë së bashku 11 dhjetorin e 1990-s, pasi rrallë ndodhë në histori që në njëtën ditë rëzohet diktatura dhe rilin demokracia. Takimet ambasadorëve me atakohet me Lule Vlautin, Ligji Vetingu duhet kalojë sipas udhëzimeve të Venecias. Kreu i OSHE-s Adrian Çela, arktimet e mbledhura po përdoren për të zëvendësuar rrjetin e amortizuar prej dekadash. Dorheqet në Sarandë, kryebashkiake Skoka i ikën koka e tatimeve, bashkia fundoset nga krimi me të ardhurat. Kujtimet e inxhinier Spiro Koleka, dosier fashizmi Duçes me bashkëpunimin e mbretit të shqiptarëve realizuan të premten e zezë. Tradhtarët e tipit Koculi, Kölcyra, Mitrovica, Kruja përballë dëshmorëve të kombit. Kombëtarja suksesi i kombit të përfitosh projekte turistike. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Telegraf, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Sot. PS është përson luftën me Sali Berishën për aferën e Çez, kontroll llogarive bankare dhe tabulateve, verifikim lëvizjeve të Shkëlzem Berishës. Spartak ngjela 80% e klasës politike nuk do të jetë në parlamentin që vjen, zgjedhjet do të shtyhen. Gjingjoni merr në dorë fatin e zgjedhjeve të 2017-s, kolegji mbushet me njerëzit e Berishës dhe Nishanit. Lule Vlautin i kërkojnë ndihmë Metës për Vetingun, kreu i kuvendit për krah vendimin e Venecias dhe kërkon pastrimin e gjyqësorit. Donald Lush përthen ndaj gjykatave pas lirimit të Lulzim Berishës, treguesi i nivelit korrupsionit nuk mund të dalin nga qelit krerët e krimit. Prokuroria kundër lirimit të Lulzim Berishës, vendimi drejt gjykatës së lartë, argumentet e akuzës sa ndaj apelit. Veteranët e PD-s drejt largimit nga partia, deputetët pranë Bashës kërkojnë të mos futen të vjetrit në lista, rrezikojnë bregu e selami. E majta e përçar drejt zgjedhjeve, 20 parti braktisin koalicionin me PS-n, pas mdyshjeve të LSI-s, aleati sigurt i Ramës vetëm PD-ju. Shtyhet me 2 muaj reforma zgjedhore, zbardhen propozimet e PS-s, në komisione do të futen noter dhe mësues. OSBE e BE japin alarmin për korrupsionin në Shqipëri, po dëmtohet ekonomia e vendit, politika presione ndaj drejtësisë. Si të udhëtosh me një salmon dhe lavjerë si fukojt, Umberto Ecos, presidenti Trump dhe geopolitika amerikane ndaj Shqipërisë, sigurisht ngelim të Veting. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Sot, do të vijojmë me të përditshme në gazetën e Pavarur 55. Rama ngre murin e ri të izolimit, BE shpall 8 kushte. 26 vjetori PD hap dyert më 11 dhjetor. Rama po përdor ballën si dig që pengon të vërtetën për Çezin. Lirimi nga burgu i Lulzim Berishës, zhvillim i rënd, krimi merr terren në kurrizë të ligjit dhe rendit. 8 dhjetori, mos harroni, jemi edhe ne. Dënimi me dëbim nga puna i shkrimtarit Petrit Palushi. Pse i festojmë ditët e shënuara të pushtuesit? Të vegjlit të mendojnë mënyrën si ta ndëshkojnë fajtorin që po i lë jashtë parlamentit për së dyti. Analiza, si po e blen Kina drejt ekonominë, krejt ekonominë strategjike të Portugalisë. Rubrika me pen dhe me gjak, Mark Çuni seminarist, Bujar Leska i merr mbështetje amerikane për modernizimin e KLSH-s, maratona politike e 11 dhjetorit 1990. Ishin këto titujt kryesor të 55-s, do të kalojmë tek rilindja demokratike. Titulli kryesor 14 miliard lek për zyra, 530 milion kondicionera, Luizni merr 2.7 miliard lek për shtesën e një kati. Buxheti i vjedhjes së Ramës në 2017-ën. Përse u zgjodh Azemi? Dekriminalizimi, droga dhe zgjedhjet në draftin e BE-s. PD hap dyert nesër për të gjithë demokratët. Gjyqtarët akuzojnë policinë për vrasje në Fier. Presioni i Ramës liroi Lul Berishën i duhet për manipulimet. I paprekshëm i Ramës Ganaj nuk lejohet hetohet. Shkarkimi i mashtruesit Balla nga hetimi i Cez. Mjekët sërish protest kundër koncesionit. Ishin këto titujt kryesor të rilindjes demokratike, do të kalojmë tek integrimi. Me titull kryesor, zbatimi reformës në drejtësi, meta të udhëqemi nga standardet dhe rekomandimet e Komisionit Venecias. Kryetari i kuvendit, zbatim sa më të shpejt dhe pavonesa, veçanërisht ligjit vetingut, si një kërkes për të forcuar perspektivën e çeljes e negociatave për antarësim midis Shqipërisë dhe BE-s. Petrit Vasili duhet ndërhyet shpejt dhe konkretisht, e nevojshme një paket masash. Koha për të ripërtërirë vlerat europiane të demokracisë. Yli Manjani, rritje bashkëpunimi dy palësh në fushën e drejtësisë dhe legjislacionit të BE-s. Edmond Panariti, vitin e ardhshëm ndihmë me subvencione fermerëve për të rritur prodhimin. Nesim Spahiu, turizmi sektor kyç për rritjen e të ardhurave dhe vendeve të punës në skrapar. Thanas Poçi, LSI sanksionon statut mbrojtjen e të drejtave të njeriu dhe integrimin e minoriteteve. Ishin këto titujt kryesor të integrimit, do të kalojmë tek Panorama Sport. Me titull kryesor, Skënderbeu në kriz goli, polemika për një penalti. Sali ishte ndeshja jonë më e mirë, në fund fitojmë titullin. Teuta ndal Korçarët, Agostinelli, Jemini Gaboj, 11 metër shat po na dëmtojnë.
Starova, arbitrat si në 97-ën turp që UEFA nuk ndihmohet për trukimet. Bobi, kritika federatës, sistemi gjykimit është kthyer 2 dekada pas, si atëherë kur nuk kishte shtet. Skënderbeu nuk di ku ka kokën, tu lëm kohë sa të vi vendimi. Tirana dënohet Vucaj, Taku nuk luajnë në mbrojtje. Veriorët Kuksi do arratin, Gjoka e mund flamurtarin. Beslidhja, lojtarët sherr me presidentin, pra paskena zbardhë debati futbollistëve Goxha dhe Xhemalaj me gjok nokën. Elbasani skadon afati rrogave, klubi hesht për Alikain. Komtarët U21-U19, Bushi Bogdani, 2 bombera për të rinjt. Gjermani, Rumenike, dua ta shmang Juven, vjet rrezikuam. Capello, Milani si kantier, Roma është favorite. Interi, Pioli, 4 lëvizje për të dalë nga kriza. Raporti, skandali, 1000 sportistë rusë të dopuar. Ishin këto titull kryesor të Panorama Sport, do të mbyllim me Sport Express për ditën e sotme. Me titull kryesor, fobi ndaj golit, lojë dhe raste në Durrës, por asnjë gol për kampionët. Barazimi that për të tretën ndeshje rresht, vetëm 3 gola të shënuar në 9 ndeshjet e fundit. FSHF klube krijoni ligën, 1 milion euro buxhet për klubet, federata u kërkon presidentëve të kategorisë superiore që të krijojnë një administratë ku të vendosin vetë për kampionatin dhe sidomos për gjyqtarët. Kuksi, Gjoka vlerëson Vlonjatën dhe përkëdhel Peçin. Flamurtari, Mezani si shes statistikat, tabut janë për të thyer. Partizani, Starova, arbitrat po na kthejnë në vitin 1997. Tirana kthehen 3 titullar, Vucaj pezullohet 2 ndeshje. Vllaznia, luftëtari Agovic garanton Shkodranët, miqt premtojnë surprizën. Trajnerët Bushi Bogdani nisin karrierën e re. U21 dhe U19 prezantohen dyjsh futbollistët e famshëm. Tramezzani uroi që të rinjtë të ndjekin shembullin e tyre. Spanjë, Ronaldo hap letra 203 milion euro në një vit. Inter nis operacioni fshesa, 8 lojtarë ikin në janar. Champions League Italia rikthehet me 4 skuadra në 2018-ën. Angli tjetër provim italian për Pep Guardiolën. Ishin këto titujt kryesor gazetave për ditën e sotme. Donald Lu akuzon ashpër gjyqtarët, njerëzit e ligjit blihen me para. Lirimi i Lul Berishës nga Burgu është i papranueshëm, ndryshimi vjen nga shoqëria civile. Ambasadori Avlautin kërkon pranimin e opinionit të Venecias për vetingun, edhe kreu i kuvendit apelon për të respektuar vendimin e komisionit. Emërohen 8 antarët e kolegjit zgjedhor të apelit, të zgjedhurit do të kenë në dorë fatin e zgjedhjeve të 18 qershorit, mes 19 kandidatëve fitues rezultoi edhe Gjingjoni. Sekuestrohet një gomone me drogë nisur nga brigjet e Durrësit që transportonte 761 kg kanabis. Droga kishte destinacion italian, bie në pranga 2 persona. Mbrëmja e 7-të Tusi Kevales në Vision Plus, skena pushtohet nga festa e beqarisë së vajzave, nis votimi online për gjysmën finalistët. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka për këtë edicion të parë informativ dhe gazetat për ditën e sotme në Vision Plus. Faleminderit për vëmendjen, bashkëmirupafshim. Majtri nga IPTV është absolutisht zgjedhja më e mirë për familjen tuaj.